në Shqipëri është stacionuar standardi i dyshimit të arsyeshëm. Pra, krijojmë dy hetime ose tre hetime, krijojmë një dyshim të arsyeshëm dhe mbi bazën e këtij dyshimi të arsyeshëm, më pas shkojmë drejt arrestimit të një ose dy eksponentëve kriminal. Kjo është lindore apo perëndimore? Kjo është lindore. Ma lejo që ta përfundoj, domethënë. Pra, të krijosh dyshimin nuk do të thotë që ti ke krijuar provat. Pra, ka patur raste që nuk ka patur prova, pra ende nuk ishte marrë prova, ose të paktën atë që ne do të konceptojmë ose do të konsiderojmë provë. Ndërsa, ndoshta për prokurorin mund të jenë edhe prova, po që krijojnë dyshimin të bazuar në prova, pra gjithmonë këtë tokë fjalëshi po bën kasapanën tani, pra duhet ketë një rishikim urgjent të këtit tokë fjalëshi, bëhen arrestime dhe më pas bëhet dhe dosja. Pra, në qovë se ne, në qovë se spaku të shkoj dhe ke arrestimi, dosja duhet jetë përfunduar. Nuk kam nevoj që të kryen hetime për 6 muaj apo për 8 muaj tjera. Nuk ka sens kjo. Në qovë se ti arreston dikë, i jep masën e sigurimit, do të thotë që ti ky hetim ka përfunduar. Po pse nuk ka sens? Atyre, dhe pse nuk mund të ketë një metodë tjetër si kjo që spaku po përdor? Kodi procedurës, kodi procedurës. Merr masën, pastaj vazhdon hetimet në fazën tjetër. Kodi procedurës penale, domethënë është aq i sakt sa nuk lë ekuivoke, nuk lë keq kuptime. Ka vendosur disa kritere dhe standarde për sa i përket caktimit të masës së sigurimit. Janë shumë të qarta ato. Edhe po i shkel këto standarde spaku? Shi, unë nuk jam gjykat që ta them që po i shkel apo s'po i shkel. Fakti po tregon. Nuk po flasim për një rast, atyre, po flasim për perceptim përgjithshëm. Unë nuk kam asnjë qëndrim kundër spakut. Spaku është pal. Spaku është institucion për është pal, përfaqëson akuzën. Ne avokatët, institucioni avokatit përfaqëson mbrojtjen. Unë me përgjithësi në rastin konkret unë bëj gjykatën. Pra GKKO-ja është ai filtër që kalon spaku. Në qoftë se GKKO-ja e për krahën e parë, e për krahën e dytë, e për krahën e tretë, e për krahën e katërt, spaku është komod, spaku thotë unë jam në rrugën e mbarë. Do të thonë, po krijohet precedenti, po krijohet praktika. Nuk është më përgjegjësi e spakut, është përgjegjësi e gjykatës tuaj. Shikoj, tani duke qenë këtu fal, nëse mundem, po. Të lutem, mos më ndërprit. Kërkoj ndjesë. Jo, s'ka gjë. Ne kemi pretenduar që kemi patur drejtësi të korruptuar. Ne nuk kemi patur asnjëherë. Ne kemi patur drejtësi me probleme. Nuk kemi patur, domethënë, atë nocionin që drejtësia ka qenë korruptuar. Ama ka qenë një filtër i jashtëzakonshëm për mënyrën se si ka hetuar prokuroria. Në shkuptim, nuk e lejonte gjykata prokurorin që të bënte prokuroria si të donte. E po kush ishte më e korruptuar, gjykata apo prokuroria? Atje, shiko. Në kush ku çalonte? Ky është ai koncepti i gabuar që ne kemi ngritur, domethënë. Sepse qof gjykata, qof prokuroria nuk kanë ceduar në fillimin e hetimeve apo gjatë hetimit, apo kanë ceduar në përfundimin e tyre. Ose le të themi në përfundimin e gjykimit. Pse? Kanë qenë të butë. Kanë qenë të butë. Kanë qenë të butë dhe kjo është perceptuar rrugës tua. Dhe kjo është perceptuar si korrupsion. Nuk është perceptuar si, domethënë. Po pse duhet të jetë një gjykatë dhe një prokurori e butë? Po këtë nuk mund ta vlerësojmë dot në këtë moment. Kanë qenë të butë me masat ndërshkimore, kanë qenë të butë. Po shikojmë spakun, spaku është drastik. Pra, nuk një shërbimin e provës, nuk një lirimin me kusht, nuk një asnjë nga këto praktika. Një vetëm burgun, nuk një arrestin shtëpi. Domethënë që të marrësh arrest në shtëpi në strukturën e posaçme, ose duhet të jesh zonjë, grua, ose duhet të jesh me moshë të madhe, ose duhet të kesh rrethana të jashtëzakonshme shëndetësore, se i kemi patur njerëzit edhe të smur me kancer dhe i kanë lënë në arrest me burg. Pra, është ka një qasje shumë të rrept karshi krimit. Për çfarë arsye? Qoftë aty krimit intelektual, qoftë edhe krimit organizuar, pra qoftë korrupsionit, qoftë edhe krimit organizuar. Pra kush është qasja atyre? Qasja atyre është që ne kemi për të përmbushur një mision i cili i përket jo vetëm kësaj strukture, po i përket edhe opinionit publik, i përket edhe opinionit mediatik. Duhet të përmbushin pritshmëritë e të gjitha, e qartë. Eksakt, edhe opinionit politik, përfshirë dhe atë ndërkombëtar. Duhet t'i japim mesazhe përveç se i cili ka. Por unë them që duhet të arrim në atë standard që kërkon profesori, pra në standardin amerikan. Domethënë, po ju përmend vetëm një rast. Domethënë që unë mendoj që është arritur deri diku standardi amerikan. Okay. Rasti që kemi shembujt në pëlqejn, pra Zotin me Diu. Po. Nuk kemi as mas, as gjë. Domethënë, është ndjekur
çështja në gjendje të lirë. Për mua nuk kanë asnjë lloj problemi, domethënë sepse në fund të fundit një person si Zoti Mediu nuk është shoqërisht i rrezikshëm. Pra, nuk ka atë rrezikshmëri e lartë shoqërore i cili do t'i bënte një dëm shoqërisë, rendit juridik, të cënonte sigurinë juridike shtetërore apo qytetarëve apo dikujt tjetër, apo në çdo lloj forme tjetër që e parashikon ligji. Por ama ka një çështje penale, po ndiqet nga ana e gjykatës, do të arrihet në një konkluzion, do të jepet një vendim. Është i drejtë apo është i gabuar që ta mbarojë, domethënë? Është i drejtë apo i gabuar dhe në fund do të marrë vendimin, ose do të dalë pa fajsh, ose do të deklarohet fajtor. Por gjykata në rastin e Zotit Mediu nuk është e shtrënguar për të dhënë një vendim, sepse nuk e ka në burg. Sepse kur je në burg, është shumë e vështirë për të marrë një vendim pa fajësie. Sepse shteti, apo edhe vetë këto dy struktura do të ngarkoheshin me një përgjegjësi e cila do të thoshin që shiko se u bë për këtë arsye, apo u bë për atë arsye. Do i diskutojmë me Tanin edhe me Fredin edhe këto rastet konkrete, me që ju e keni një që më problem. Po të ndiqet këj standart, ajo që thot profesori, vetë gjykata do të ishte shumë herë më komode se sa në rastet e tjera.